Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Falënderimet janë për Allahun Xhella Xhelaluhu, Zotin e gjithësisë. O Zot ynë, ty drejtohemi me sinqeritetin e zemrave dhe të shpirtit, na falë dhe na mëshiro ti e më i madhi falës. O Zot ynë, ty të lutemi, na rregullo punë të kësa jetë dhe të jetës tjetër, në dorën tënde është gjithçka. O Zot, atë që orientove në rrugën e drejt, kush mund të devijoj nga kjo rrugë? Ai i cili zgjodhi rrugë tjetër përveç rrugës tënde, vetëm ti mund të sjellësh në rrugën e mbarë dhe të orientosh për tek më e mira, për tek më e bukura, për në fenë tënde. Dëshmojmë se i vetmi që me drejt meriton adhurimin është vetëm Zoti i mëshirës, Zoti i krijimit, Zoti i plot fuqisë, Zoti i gjithdijes, Allahu Xhelle Xhelaluhu. Dëshmojmë se i dashuri ynë Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam ishte robi dhe i dërguar i Allahu Xhelle Xhelaluhu. O Zot, dërgoj ati salavatet edhe selamet tona, si më i mirë njëri, si më i mirë dhe më i lartësuar i profet. Dërgoj ati familjes ti, shokve ti dhe të gjithë besimtarve dhe besimtareve që mundohen ndjekin rrugën e tyre deri në ditën e fundit. Amin. Allahu Xhelle Xhelaluhu ka emra dhe cilësi të bukur, të cilat i ka përmendur në Kuranin famlart. Prandaj ne themi se Zoti është i gjithdijshëm, sa i din gjithçka. Themi se Allahu Xhelle Xhelalu është shikues dhe besojmë se ai shikon gjithçka. Themi se Allahu Xhelle Xhelalu është mëshirues sepse ai mëshiron. Themi që Allahu Xhelle Xhelalu është falësi i madh sepse ai fal. Themi që Allahu Xhelle Xhelalu është i plot fuqishëm, se në dorën e tij është gjithçka. Me lejen e ti ndodh gjithçka dhe pa lejen e ti nuk mund të ndodhi asgjë. Themi që Allahu Xhelle Xhelalu është krijuesi, sepse me të vërtetë a i krijoj gjithçka dhe vazhdon krijimin e ti me madhështin dhe me hynin e ti. Fatiru samawati wal ard, është a i cili e solli në ekzistent qejtë dhe tokën pa pasur shembull të mëparshëm. Ky është Allahu Xhelle Xhelaluhu. E mundësia ose probabiliteti i vetë ekzistimit ose i vetë krijimit të universit mrekullueshëm nuk është as 1 në 10, as 1 në 100, as 1 në 1000, 1 milion, 1 miliard, por se mundësia e dëshmuar nga vetë njerëzit e dijes dhe shkencëtarët, cilët nuk janë besimtar, nuk është se besojnë Allahun Xhelleshanu ose nuk besojnë fen, kanë thënë që mundësia e kësaj mrekullie në cilën neve jetojmë është 1 në 1 numër me 23 zero. Imaginoni, do më thënë nuk ekziston fare. Po përse e krijoj Allahu Xhelleshanu njerëzimin, wa ma khalaqtul gjinne wal inse illa li abudun, nuk i krijova gjinët dhe njerëzit për qëllim më të madhë se sa të njohin Allahu Xhelleshanu dhe të adhurojnë atë. Pra njohja e Allahu Xhelleshanu, njohja e rregullave dhe e ligjeve që i zbriti Zoti, njohja e sistemit hyjnor dhe të bëhesh pjesë e këtij sistemi hyjnor, ky është kuptimi i jetës, ky është qëllimi për cilin neve na krijoi Allahu Xhelleshanu. Sepse me të vërtetë jeta nuk merr kuptim dhe nuk merr bukuri vetëm se duke njoft atë që ta fali këtë dhuratë madhe dhuruesin e saj Allahun Xhelleshanu, edhe duke njoftë rregullat me të cilat fitohet lumturia në këtë jetë dhe në jetën tjetër. Kur e kuptuan këtë gjë njerëzit e mençur edhe besimtarët e mirë, menjëherë u larguan nga adhurimi i shejtanit. U larguan nga adhurimi i krijesave, u larguan nga adhurimi i gjithçkaje tjetër përveç atij që e meriton adhurimin, që është Allahu Xhelle Xhelaluhu, sepse e kuptuan që ta adhurosh dikë do të thotë që ti përulesh ati dhe të bësh rob i ti ose të bësh slav i ti. E me të vërtetë robëria e njeriut për cilën është krijuar është vetëm ndaj krijuesit ti, vetëm ndaj Allahu Xhelle Xhelaluhu dhe askujt tjetër. Ata cilët ju dërzuan Allahu Xhelle Xhelaluhu e kuptuan edhe më shumë mëshirën e Allahu Xhelle Xhelaluhu kur e panë dhe mësuan se fjala adhurim nuk është vetëm thjesht me ju falë Zotit, nuk është vetëm thjesht që ti ta gjyrosh për Allahun Xhelleshanu, nuk është vetëm thjesht lexosh Kur'anin, fjalën e Zotit, por me fjalën adhurim
është çdo vepër e mirë edhe çdo vepër e bukur edhe e dobishme, qoftë edhe për veten tënde, qoftë edhe për familjen, qoftë edhe për komunitetin ku jeton, e cila bëhet për hatër të Allahu Xhelleshanuhu. Sepse njeti i kthen veprat e mira në adhurime shumë të forta dhe dashura tek Allahu Xhelleshanuhu. Kjo të mundëson ty që ti gjithë kohën t'jesh në adhurim, gjithë kohën t'jesh pra në adhurim edhe lidhjen me Zotin tënë ta kesh shumë të fort. Ky është Allahu Xhelleshanu, Zoti i vërtet. Kur themi Zoti i vërtet, e themi me bindje se me të vërtet është Zoti i vërtet, edhe është ai i cili ty të mbikëqyrë dhe të shikon çdo moment. Edhe nëse ti nuk don që të kesh lidhje me Allahun Xhelleshanu, Zot na ruaj, ose njeriu nuk don që të ketë lidhje me Allahun Xhelleshanu, është Allahu Xhelleshanu i cili ka lidhje me ty pra. Është ai i cili në çdo moment ka kujdesin, ka furnizimin, ka gjithçka pra që i nevojitet robit ja jep, në jetë i ka garantu pra këtë dhuratë madhe që tham neve jetën. Pra ti do të kuptosh se edhe kur ti bësh respekt nënës edhe babës tënd, ky është adhurim edhe vlerësohet shumë tek Allahu Xhelleshanu, je duke adhuru Allahun. Ti do të kuptosh se edhe kur ti japësh hakun tjetrit edhe mos ti shkelësh drejtën tjetrit, edhe ky është adhurim edhe je duke adhuru Allahun Xhelleshanu. Edhe kur ti sillesh mirë tjetrit edhe kur ti tregosh një moral të mirë, edhe ky është adhurim sepse ti po e bën për hatër të Zotit edhe tek Allahu Xhelleshanu vlerësohet shumë. Madje edhe kur ti busjesësh tjetrit me mirësjellje, siç na thot neve profeti alayhi salatu selam, pranohet tek Zoti si adhurim, pra si lëmosh ose si sadaka. Edhe kur fal, edhe kur toleron, edhe kur bën humanizëm ose bamirësi në emër të Allahu Xhelleshanu, që të gjitha llogariten si adhurime të dashura tek i madhi Zot. Dhe kjo është kuptimi ose ky është një nga kuptimet e adhurimit pra që njeriu bën për Allahu Xhelleshanu. I madhi Zot na tregoi neve për profetët e tij në Kur'anin famlar dhe për njerëzit e mirë dhe devotshëm. Edhe në tha innahum kanu yusari'una fil khayrati wa yad'una raghaban wa rahaba wa kanu lana 'abidin. Me të vërtet ata ishin të tillë. Si ishin? Ishin të tillë që shpejtonin për vepra të mira. Shpejtonin, nuk përtonin edhe nuk binin pesimizëm nga e mira që i bënin kujdo, qofë në raportin me Allahun, qofë në raportin me krijesat, sepse të mirën, të drejtën edhe të bukurën nuk ta humb i madhi Zot kur. Sado që mund të të mohohet për momentin, sado që mund të të injorohet ty për momentin ose për një afat kohor, për sëri vjen pra momenti që me një formë ose me një tjetër Allahu Xhelleshanu të drejtën e qon në vend, pra edhe atë që është e vërteta do të qojnë në vend. Profeti ynë i dashur Muhamedi alayhi salatu wassalam i nxiste besimtarët që të shtojnë veprat e mira edhe të kenë stabilitet edhe vazhdimësi në veprat e mira. Prandaj kur e pyeti dikush në hadithin e Aishës tek Imam Buhariu edhe Muslimi edhe i tha: "Ya Rasul Allah, ayul amali ahabbu ila Allah?" Cila vepër është më e dashur tek Allahu Xhelleshanuhu? Profeti alayhi salatu wassalam i tha: "Ahabbul amali ila Allahi ma dawama alayhi sahibu." Është ajo vepër e cila bëhet në vazhdimësi pra dhe bëhet sistematikisht, ndërsa në një transmetim tjetër thotë eduemu hua in qal. Është ajo e cila është e vazhdueshme qoftë edhe e pakët, por se ti e vazhdon e ke lidhjen me Allahun Xhelleshanu dhe e bën në vazhdimësi. Një herë jep 100 milion lek sadaka ose jep 100 milion lek sadaka edhe nuk jep më për 3 vjet me radhë. Ndërsa ka dikush i cili mba se jep më pak, por se këtë e bësh e bën vazhdueshëm. Një herë falësh gjithë ditën edhe i falë gjitha vaktet, i falë gjitha vaktet në kohën e vetë, me xhamat, në safin e parë, me tekbirën e parë. Ndërsa një vit ose një muaj qalon namazi jot. Ndërsa profeti alayhi salatu wassalam neve na mëson se vepra më e mirë është ajo cilën e bën. E bën në jetin për Allahun Xhelleshanuhu. Atëherë mundohu që ta rush atë dhe ta bësh të vazhdueshme pra. Jo që ti fikësh edhe ti harrosh veprat e tuja të cilat i bën. Prandaj edhe i thot Muadhit, Zoti qoftë i kënaqur me të: "Ja Muadh, inni uhibbuk." O Muadh, unë ty të dua për hir të Allahut. I thot profeti alayhi salatu wasalam, e dote shumë profeti sallallahu alayhi wasalam. Fela tad'a
fi duburi kulli salatin Allahumma a'inni ala dhikrike wa shukrike wa husni ibadetik. Pra ndaj o Muadh, mos e haro thot edhe mos e lë mas dore mbas çdo namazi që të falesh. 5 herë në ditë që falesh, mbas çdo namazi bëj një dua që është shumë e shtrenjtë edhe është shumë e vlefshme. O Zot, më ndihmo mua që unë të të përmend ty vazhdimisht, të të falenderoj ty vazhdimisht dhe të të bëj ty adhurimin e bukur edhe adhurimin e mirë ashtu siç takon në Allah. Duke dashme na mësu neve profeti alayhi salatu wassalam se vazhdimësia dhe stabiliteti në veprat e mira ose në adhurime, ky adhurim për cilin na krijoi neve Allahu xheleshanu, vazhdimësia sistematikisht në të është prej mirësive dhe prej sukseseve që Allahu xheleshanu ja jep robit të tij. Profeti i Zotit na i qartësoi se xheneti kërkohet me punë të vazhdueshme, se xheneti kërkohet me vepra të mira dhe të bukura që ndjekin edhe pasojnë njëra tjetrën. Prandaj në historinë Rabia ibn Ka'bit el-Eslemiut, profeti alayhi salatu wassalam na tregoi qartë këtë gjë. Ishte një djalosh ky i cili shërbente profetit alayhi salatu wassalam me kënaqësinë më të madhe dhe e bënte si veprën më të mirë që ai bënte për Allahun xheleshanu. E kush nuk do të dote që ti shërbete të dërguarit Allahut, paqja e Zotit tim qofë me të. Kush nuk do dote që ti bote i zmeti njeriu që ndëroj Allahu xheleshanu hu. Atëherë në një moment duke e pëlqy shumë edhe duke u mahnit nga shërbimi i ti profeti alayhi salatu wassalam, i cili nuk dote me ngel kujt borgj, i thot o Rabia, thot më kërko, thot qa dush, më kërko këtë qa dush. A ishte djali i ri akoma, nuk ishte kalu mbase moshën e adoleshencës, dhe i thot më kërko çfarë dush. Ju hapën dyret e mirësisë prej profetit alayhi salatu wassalam, prej mirësive të dynjas dhe mirësive të ahiretit. E Rabia ibn Kab i thot o i dërguari i Allahut, e ndhirni, thot a mund të mpresësh që të mendohem, thot. Po i thot profeti sallallahu alaihi wasallam, iku edhe u mendu, iku edhe u mendu gjatë, edhe kur erdhi mbas një farë kohë i thot profetit alayhi salatu wassalam, es'aluka murafaqataka fil janna, o i dërguari i Allahut, unë të kërkoj ty vetëm i gjë, në qovë se ke mundësi pra që ti të ma plëtsosh mu me lejën e Allahut xheleshanu, ose të bësh sebeb që unë të arri. Atëherë thot unë kërkoj që ti jem bashkë me ty në xhenet, o i dërguari i Allahut. I thot o Rabia, thot gajruha, mos kena i tjetër, thot se mase, thot je i ri edhe të vjetur me kërkuna i diçka, sa unë jam i dërgumi Allahut, qa të dush, thot prej mjësive të dynjase dhe të ahiretit. I thot jo i dërgumi Allahut, vetëm kjo është kërkesa ime, ti jem me ty në xhenet. Atëherë profeti alayhi salatu wassalam i thot fa'inni ala nafsika bi kathrati sujud, më ndihmo thot për veten tënde ditën që do dalim para Allahut xheleshanu, më ndihmo për veten tënde duke shtu sejdet. Pra shtoi sejdet, shtoi namazet nafile përveç namazeve farze, që edhe unë ditën që do dalim para Zotit të kem argument fort që të tërheq ti me vete, pra me shefaat, me ndërmjetësim tek Allahu xheleshanu, të jemi bashkë në xhenetet e larta. Siç thon sahabët e profetit alayhi salatu wassalam mbas kësaj kërkese prej profetit alayhi salatu wassalam, e shifshe thot Rabia ibn Kabin e rallë e gjeshe, thot po thuj se gjithmon vetëm sejde duke bo pra atë porosit profetit alayhi salatu wassalam. Ky është një mesazh edhe është një mësim i qartë për të gjithë ne, për të gjithë ata cilët kërkojnë faljen e Allahut xheleshanu dhe mëshirën e tij. Se pa tjetër nuk mjafton që njeriu pra të ri duar kryq ose këm kryq edhe të kërkoj mirësit e Allahu xheleshanu pa fund, ashtu si që punët e dynjas nuk bëhen duke ndenjur duar kryq, po ashtu edhe mirësit e ahiretit nuk arrijen duke ndenjur duar kryq. Por se njeriu duhet punoj edhe vepra e mirë duhet ndjeki njëra tjetërën. Prandaj Allahu xheleshanu si që lexuam në thot innahum kanu yusari'una fil khairat, me dëvërtet profetët edhe njerëzit e mirë shpejtonin edhe nxitonin për veprat mira. Ato kur nuk përtonin edhe kur nuk u bënin pesimist pra nga veprat e mira, edhe kur nuk ftoheshin zemrat edhe shpirtrat e tyre duke punu mirë edhe duke punu veprat bukra. Nuk mjaftoheshin vetëm me agjërimin e Ramazanit, nuk mjaftoheshin vetëm me namazin farz, nuk mjaftoheshin vetëm me faljen e bajramit ose me faljen e xhumas, por sa ato ishin të tillë
që shtonin veprat e mira përveç atyre që ka kërku Allahu Gjeleshanu dhe i ka dhënë si obligim. A nuk e ke parë shembulin e Zekerias alayhi salam, paqja e Zotit qoftë me të. Kur ai lutet mallit Zot në surën Merjem, fillimet e surës Merjem, dhe i thot: Dhikru rahmeti rabbike abdehu Zekeria. Ky është përkujtimi ku Zoti Gjeleshanu përmend mëshirën që i dhuroi robit i Zekeria. Idh nada rabbehu nidaen khafia, kur ai ju lut Zotit dhe i drejtohet me një lutje të urtë dhe të butë dhe të qetë, dhe i thot: Rabbi inni wahana al-'azmu minni. Oh Zot, mua me të vërtetë më janë dobësu kockat nga mosha e thyer dhe e madhe. U është te ala rësu shejben, dhe koka mu ka mbush, thot, mu ka mbush me thinja plot, sepse jam mosht thyër. O elem e kumbi dua i ke rabbi shekia, dhe asë një herë një jetën time sa jam bo ka që Allah nuk jam zhgënjy nga duaja që të kam bo ty. Gjithë jetën i lutej i Allah u Gjeleshanu, dhe nuk kishte pa asë një herë zhgënjim nga i madhi Zot nga lutja që i drejtoj ati. O inni khiftul me walje, pasaj zhytet në dua, zhytët në lutje dhe i kërkon Zotit që t'i japi një pasardhës. E Allahu Gjeleshanu kur na të regon se si i vjen përgzimi Zekerias, fëna dhe të hulme laiket u e hu e ka imu një salli filmi hrab. E kur i erdi përgzimi që Allahu Gjeleshanu i dërgoj e njëjt, e gjetën e njëjt duke u falë në mihrab, në vendin e faljes, ishte duke u falë Zekeria. Nuk e gjetën as duke lujt domino, as nuk e gjetën buzdeti duke pushu, dhe as nuk e gjetën duke bo galat me shokot e vetë, sepse mylla lutjen të shia mi qetë. Jo vllajim, a i vazhdot duke u lut, a i vazhdot duke adhuru Allahun Gjelle Gjelaluhu, pra me lutjen, me këmguljen dhe me përkushtimin dhe me përulljen dajtë madhit Zot. Kalon një njeri i dishëm pran një tjetri edhe shikon, i cili lute me gur, huthe njonin edhe priste tjetrin. Edhe sa her që huthe i gur, thote: o Zot na fal gjenetin. Huthi gur, hudh gurin tjetër duke prit tjetrin: o Zot na fal gjenetin, o Zot na fal hyrijet e gjenetit, o Zot na fal gjenetin. Deri sa i afrohet ky njeri i dishëm, ky dietar islamet, edhe i thot: o vllajimi, thot, vallaj, thot, ke kërku diçka, thot, çmimi i silës është shumë i madh, ndërsa shuma që po ofron është shumë e vogël. Nuk kërkohet gjenetit duke lujt domino ose duke lujt me gura, hudh njënën prit tjetrën, por se gjenetit kërkohet me veprat e mira, duke shtu adhurimet, duke qeni dobishëm në raport me Allahun Gjeleshanu dhe në raport me gjithë njerëzit e tjerë. E lusë Allahun Gjeleshanu që të na faljet, na mshiroj. Amin. Elhamdulillahi Rabbil Alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala dhalimin. Wa nusalli wa nusallimu ala rasulihi al-amin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Në hadithin e Imam Muslimit nga Abu Huraira radiallahu anhu, Zoti qoftë i kënaqur me të, profeti i Zotit neve na mëson disa vepra të cilat janë shumë të dobishme, edhe janë shumë të mdhaja dhe janë të dashura dhe kanë pozitë madhe tek Allahu Gjeleshanuhu, të cilat njeriu duhet mundohet që t'ja arri pranë jetën e ti, të cilat njeriu duhet mundohet, nëse nuk arrin njërën të arrisi tjetërën, nëse nuk arrin njërën të arrisi tjetërën. E këto janë namazi i sabahut, me e falë në gjami me sa të ketë mundësi. Këto janë të ndjekësh edhe të pasosh gjenazën nëse ke mundësi. Këto janë që t'i shkosh për vizitë smurit nëse ke mundësi. Këto janë nëse ti ke mundësi të agjërosh agjërim në file me e bopra. E nëse ti nuk ke mundësi me bo këto, ka prap vepra tira, por se këto vepra i ka përmend hadithi i profetit alayhi salatu e selam. Pra ndaj një ditë profeti alayhi salatu e selam i thot sahabëve si që ishin të ullur, i thot: kush për jush, thot, ka gdhirë sot agjërueshëm? I thot e Bubekrit: unë i dërguar i Allahut. Kush për jush, thot, sot ka ndjek ose ka pasu një gjenaze? I thot: unë i dërguar i Allahut, thot e Bubekrit. Kush për jush, thot, ka shkuar për vizit tek një ismur sot? Kush për jush, thot, ka dhënë një sadeka, si që thot pra profeti alayhi salatu e selam? E i thot e Bubekri: unë i dërguar i Allahut. Atëherë profeti alayhi salatu e selam i thot: nëse këto vepra mblidhen tek një person, tek një besimtar në ditën e ti, pra në një ditë,
mblidhen të katra ose të pesta këto siç janë në dy transmetime, të katra këto ose të pesta këto, nëse mblidhen tek një besimtar, atëherë dijeni se ato do ta fusin këtë person në xhenet me lejen e Allahut xheleshanu. Xheneti fitohet me vepra të mira, xheneti fitohet me vepra të cilat mundohesh ti rrush dhe ti jesh sistematik në to. Vepra që kanë të bëjnë me ty si individ në raportin që kemi Allahun Xheleshanu, pastaj vepra të cilat ty të ruajnë marrëdhëniet dhe raportet që kemi me njerëzit, pra dhe me komunitetin, duke mos qenë individual, por se duke qenë shoqëror me tjerët. Siç përmendet, namazi i xhenazës, vizita e cmurit edhe sadekaja, pra për ata të cilët janë në nevojë ose për veprat e mira ose në rrugt Allahut ose për gjithçka tjetër. Pra, elus Allahun xhelleshanuhu që neve të na bëj për njerëzve vepër mirë. Elus Allahun xhelleshanuhu që neve të na japi stabilitetin në fe. Elus Allahun xhelleshanuhu që neve të na shtoj dashurinë për të, dashurinë për veprat e mira dhe dashurinë për njerëzit që ai i do. Elus Allahun xhelleshanuhu që neve të na fali, ti fali prindit tan, ti fali të gjithë besimtarët dhe besimtarët. Elus Allahun xhelleshanuhu që ti rregulloj punët tona dhe punët e gjithë muslimanëve kudo që janë mbar botën. Elus Allahun xhelleshanuhu që neve të na kthej fuqishëm, edhe të na kthej fort, edhe të na kthej me besim të plotë tek feja e tij, ta kuptojmë sa më mirë fenë e tij, ashtu siç është feja e bukur, e paqshme edhe e shndritshme. Amin. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun wa aqimis salah. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. La ilaha